Mirëmengjesi, mirëmengjesi Edita, përshëndetje edhe për ty Xhevdet dhe për të gjithë shikuesit e radiotelevizionit publik të Kosovës. Pra ashtu, siç e përmendet edhe ju, ndodhemi këtu në Galerinë Kombëtare të Kosovës, ku dje është hapur ekspozita personale e njëri ndër artistëve më të dashur shqiptar, e profesorit Zef Shoshi. Ne i kemi ftuar së bashku me kuratorën Esmeralda Dalipi për të treguar pak më shumë rreth kësaj ekspozite. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në programin. Mirëmëngjesi. Gjithashtu, kënaqësi është edhe jona me bisedu në këtë mëngjes lidhur me këtë ekspozitë, në fakt me këtë bashkëpunim që ka realizuar Galeria e Arteve Tiranë me Galerinë e Arteve të Kosovës. Është një ekspozit me disa punime të cilat jam punuar vite më parë. Në këtë ekspozit përfshihen punime nga koleksioni i Galerisë Kombëtare të Shqipërisë dhe nga studio. Dhe punime të studio shtimit, po. Kjo është ekspozita e parë që unë mundësu që të hapet të në Kosovë, në përmjet të Galerisë Kombëtare të Artit në Tiranë, dhe veçanërisht me kujdesin e drejtorit ton, zotit Artan Shabani, i cili u përkujdes shumë për këtë ekspozit dhe u interesu që të ekspozojshë këtu punimet e mija në Kosovë. Këtu përfshien shumica punimet, si që thamë, dhe më thanë, është koleksionit të galerisë arteve, të fondit galerisë, edhe një pjesë e punimet të mija të studios që janë shtu këti koleksionit për këtë ekspozit. Në përgjësi, shumica e punimet janë të periudës para viteve të 90, me kompozime, me portrete, me pejzaje, për ka dhe disa punime të viteve të fundit, në përmjet të vizatime që kam sjellë këtu, edhe që ekspozohen në përsalat e tjera të kësaj galerie. Në përgjësi, unë kam qenë ma shumë një portretist. Në gjininë e portretit kam mjaft portrete të realizume, po edhe në kompozime, kam mjaft tablo me kompozime që kam realizuar gjatë viteve, edhe këtu ekspozohen dy vepra historike, si që është Kuvendi Lezhës, edhe Degjëluli në Deqiqë. Me që do të kemi mundësi pas pak që të afrohemi dhe ti komentojmë bashkë këto punime. Po. Për ju, Esmeralda, kjo është bashkëpunimi parë me profesorin? Po, kjo është bashkëpunimi parë me profesorin dhe në Galerinë Kombëtare të Arteve. Kjo ekspozit lindi nga një memorandum bashkëpunimi mes dy ministrive, ministrisë të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe gjithashtu dy galerive, bashkë me kuratorin tjetër Ylli Drishtis. Ne kemi përzgjedhur këto 38 vepra të ekspozuara këtu. Ka qenë një studim një vjeçar, ne kemi vizituar... Ka një vjeç që po bëni gati për këtë ekspozit? Punojmë për këtë ekspozit, me takime profesorin, gjatë në studion e ti, intervista, për të kuptuar edhe historinë, se si ka evoluar, si ka ndryshuar arti ti, si është përballur me këtë ndryshimin e kohës, sepse kjo periudhë kohore nga viti 1956 deri në 2014 ka pasur shumë ndryshime historike dhe këto ndryshime në historinë e Shqipërisë automatikisht do kalojnë edhe në do të ndikojnë te lirshmëria e artistit, te mënyra e të shprehurit dhe te krijimtaria e tij. Kështu që ne kemi përzgjedhur këtë periudhë për të plotësuar një panoramë, për dhënë një panoramë të plotë të krijimtarisë së tij dhe për të kuptuar se si ka ndryshuar, pavarësisht se artisti ka qëndron në të njëjtën linjë duke marë akë inspirim nga bocetet vjetra ose nga të njëjta tematika, a i normalisht ka pasu një ndryshim në analizimin e veprave, në lirshmërinë e të shprehurit, në ngjyra, sepse tashmë nuk kam censura, nuk kam regjimi i dikur shumë radhë dhe është... Ka shumë lojshmëri të materialeve. Atjeta. Në krahasim me vitet kur profesori ka filluar. Po ju, profesor, si keni përballuar këtë ndryshimin kohor? Me qenë se tash tek artistët e ri shohim një tendencë për me përcjell konceptin e modernës, themi.
Po, natyrisht unë vazhdoj me atë frymën time, me mënyrën time të krijimit, siç kam krijuar edhe përpara. Vetëm ashtu siç tha edhe Esmeralda, domethënë tash jemi të çliruar nga ajo ideologjia si thoshe asaj kohe, I trajtojmë temat më të çlirueme me subjektet pak a shumë me subjektet edhe të asaj kohe që kam trajtuar. Për shembull temat e zadrimës, temën e zadrimës unë shumë e kam lëvruar edhe në periudhën e realizmit socialist, po edhe tashti ato figura prap veprojnë në tablot e mia në krimtarinë time. E, kjo është, dhe më thënë, plus pastaj edhe në vepra historike, si që thamë, dhe më thënë, tashti po realizoj një vepër me Skënderbeun, e cila po vazhdoj të punoj në studio, edhe pun tjera, më sa nëjë që vinë, ose nëjë porosi, nëjë sen, kështu, dhe më thënë. Por pak a shumë mrena aty në caqeve të krimtarisë ime të frymës edhe të subjekteve të mia. Po, Esmeralda, me qenë se ju keni punuar të nështë një vit me profesorin, qëfar më ndoni se e karakterizo profesorin në stilin e ti dhe qanë? Dhe profesori është një ndër portretistët më të mirë, a i ka realizuar figurën njërzore, është dashuruar me figurën njërzore dhe nuk ka ishu kur dorë nga përfajsimi i kësaj figure në vepat e ti. Po të vini re në qëto tablo, figura e njeriut është prezente. Dhe ka këtë karakteristike ti është që a i arin të përthit karakterin e gjdo personajit dhe të najsili ashtu të njëjt si që është. Dhe ndoshta ndonjëherë nuk i shikojmë, nuk i kemi parë kur të personazhe dhe në qoftë se do t'i shikonim live, do t'i njihnim duke marrë... Edhe unë me kameramanin Besartin, derisa po i shikonim këto punime, u habitum duke si fotografi. Po, është normalisht. Por karakteri dhe arritja 100% e karakterit është një ndër karakteristikat më të mira të profesorit, është një realist i shkëlqyer, portretist, ai ka realizuar vepra nga kompozime historike në portrete politike dhe pastaj edhe në realizimin e kompozimeve të jetës të përditshme, të zadrimore, që është një ndër temat e tij të preferuara, aty ndihet kjo afrimiteti me të tradicionalen, me njeriun e thjeshtë, punëtorin, dhe aty ngjyrat shpërthejnë, ka një emocion të veçantë. Atëherë, nëse kemi mundësi të afrohemi tek ky punim këtu, që ju keni paraqitur kuvendin e Lezhës. Kuvendin e Lezhës, po. Kuvendi Lezhës, në fakt, boceti i parë i kësaj tabloje është realizuar në vitin 1974. Edhe atë e kam në studio aty. Natyrisht ai ekspozohet tashmë aty në studion time dhe nuk lëviz atë e kam si të timen që nuk mund ta jap në vend tjetër. Si të qoftë, si mas ati boceti, u realizu kjo tablo. Në cilin vit është realizu? Kjo është ekspozuar në 1978 në ekspozitën e 100 vjetorit të lidhjes Prizrenit. Aty, ajo tablo pasaj nga kjo ngjarje, nga kjo ekspozit, u mor nga galeria kombëtare. Natyrisht, këtu pasaj për të realizu tablon kur tabloja merë dimensione, kërkon në përpunim të gjithë pjesëve me karakteret e tipat, me veshjet, me qëndrimet, kështu që kërkon përpunim më të madh, kërkon materialet tjera, me skicu nga natyra, plot gjana, edhe derisa është realizu. Natyrisht këtu kam pas parasysh edhe disa personaje historike, për shembull, aty për ballë, këtu kam pas... Dukagjinasit, ka qenë atëherë Pal Dukagjini, jati i Leks edhe i Nikolës. Pal Dukagjini ka qenë pjesëmarrësi i kuvendit të Lezhës. Këtu përpara pastaj kam Mojsi atë Gjergj Aranitin e Gjergj Aranit Komneni i Sunusi i Qermenikës edhe i Kaninës, një që ka qenë rezistenci parë kundër ka banë luftë qysh për para Skënderbeut në vitet më parëshme.
Pastaj edhe prisa të tjerë, po prisa të tjerë pastaj janë përgjithsisht jo të identifikum ashtu me saktësi, ashtu si që ka mujt me mendu unë, dhe më thanë. Në sfond pastaj janë edhe luftëtarë të tjerë kështu. Po tash, po tani profesor, keni diçka, jeni duke punuar diçka? Po, çka interesante që dëshironi ta ndani me shikues të programit mëngjesit? Po, unë tashti po realizoj prap një tablo me Skënderbeun, atë kur ishe në emigracion në Greqi për disa kohë, kam realizu atje një bocet me pastel, i kam hedhë kështu si një mendim përgjithshëm. Pastaj, kjo para 10 vjetëve, kur ishe në Selanik, masa në nga kjo bocet, thashti të japë një subjekt caktum edhe e vendosa të tilë që Skënderbeu me disa prisa pret të dërgumit e Alfonsit Napolit, që ka qenë aleati ti. Edhe të shik të tablo, gradulisht për realizoj, edhe për fatë të mirë, dhe më thënë, për i gjindët edhe vendi, ku do të shkoj kjo tablo. Ende pa përfunduar është Shqipi. Po, ende pa përfunduar kjo ishte... Me gjithë të ne dim se artistët përballen me vështirësi të shumë, ta shumë e vështirë. Në Kosovë është kështu gjendja, shumë e vështirë me jetu nga profesioni i artistit, shumica kanë edhe një profesion të dytë, një punë të dytë për tjetra, këtë e disi që ndronë nëse Shqipëria është më mirë. Jo, edhe atje janë këto probleme, dhe naturisht të rritë kanë probleme për vend pune, për shqitje vepra, shkupton, po për fatë të mirë, dhe më thanë, unë jam një emën i njoftën aty dhe kështu që përplasë shpesh koleksionista ose kërkus porosish, kështu që mundohemi, jam pak maj privilegjum këtën këtë drejtim. Dhe i kam mundësi të më thënë të vazhdoj krimtarin time në studio. Esmeralda, të kesh një vej për profesorit në koleksion, kështu që normalisht të gjithë të dëshironin të kesh një vej për ti, pra ndaj një vej për të realizuar tashmë do të blije direkt. Shumë mirë. Esmeralda, ekspozita e cila është hapur në Galerinë e Arteve këtu në Kosovë, do qëndrojë hapur për një muaj. Keni ndo një plan për të lëvizur me këtë ekspozit? Kjo ekspozit është realizuar e inkas për këtë bashkëpunim me Galerinë Kombëtare të Kosovës, dhe për momentin ne po punojmë për projektet të reja, asë njëherë në një ekspozit nuk ndalet, sepse arti është gjithmonë në lëvizje, mund të ekspozojë diku tjetër, por ne kemi realizuar këtë ekspozit vetëm dhe veçanërisht për këtë bashkëpunim. Në të ardhme mund të kemi... Si u pritë, si kaluat dje me që se dje ka... Si duket kemi pak probleme teknike, që se si do të vazhdojmë me... Quar i Kosovës Fatmir Krypa, ishte një personalitet tjetër i Kosovës, edhe tjerë artistë, dhe më thonë publik, mirë ishin shumë të preferum për mund, dhe më thonë, këtë ekspozit. Mirë, profesor, gëzohem që ju kemi në Kosovë me këtë ekspozit personale, falim diri shumë për kohën që fruat për një dhe për shikuesit për të abërë këtë bashkë vizetim në këtë mëngjes litur me ekspozitën e ju. Falim diri që ndet dhe gjithat mirat. Edhe ju gjithat mirat. Falim diri dhe ju, falim diri. Miqtë dashur, ka ardhur koha që të kalojmë lidhjen në studio për t'ju lënë shoshri dhe me minutat e fundit themi të programit të mëngjesit. Lidhja për ju, Edita dhe Gjevdet.